Problemi kryesor është që ju po e bëni detyrën tuaj si prindër. Shpresohet ta fëmi, po ju a shpërblejnë sakrificën. I vetmi që s'po bën detyrën është kryeministit e qeveria. Kryeministit... Uroj që ti tjesht do me thonë që të presim nga ty ditë më të mirat, presim ditë me djel, jo ato ditë që kalua, mos e që përgalojnë ta një vështirësi të më dha. Falenderoj nga zemra. 8 vite, shumë. Nuk dorova. 8 vite. 8 vite i njëta histori. I kanë hip ministri së ardhmës dhe ti jesh një shembull për Shqipërinë. Dhe unë ju garantoj që nuk do të zhgënjeheni. Mrekulli nuk ju premtoj, normalitet. Ore. Do t'ju kthej shtetin, do ta kthej administratën në funksionin tuaj. Po ajo është. Që në vend që t'ju terrorizoj e t'ju shkatërroj, t'ju vinë ndihmë sado pak që të punoni, të jeni të lirë të punoni. Shteti ka për detyrë të garantojë ligj, siguri, barazi, konkurrencë. Ajo mbi të gjitha. Tretim barabar dhe konkurencë. Shumë faleminderit. Natyrisht edhe për gjithë bizneset që janë godit nga pandemia, kemi një plan për t'ju ardhë ndihmë. Në shtatore shpallëm këtë plan me shpresën që kjo qeveri nikje do ta merrte dhe do t'ju vinte ndihmë. E keni parë, në vend që të ndihmojë njerëzit, gjithë paratë e shqiptarëve i ka çuar te një grusht oligarkësh dhe te ortakët e vet. Ato televizor po e njëjë kemi gjatë gjithë kohës. Po unë ju shoh që jeni të qartë. Kudo që shkoj, kudo që eci, njerëzit janë të qartë. 8 vjet dështime, 8 vjet premtime të pambajtura e kanë sjellë Shqipërinë këtë pikë. Me 25 prill vjen dita t'i japim faturën, ta largojmë që të fitojë Shqipëria, të fitojnë ju, të fitojnë familjet tuaja. Edhe për pensionistët nuk do t'ju harrojmë përkundrazi. Gjithë ato 8 vite që ju kanë lënë me një pension me pikatorë është rrit pensioni ndërkohë që çmimet janë rrit. Ne do vendosim një politikë e cila do të rris pensionin minimalisht dy fishin e rritjes çmimeve pra të inflacionit, normës inflacionit. Dhe jo më pak se 5% e para. E dyta do ju vendosim atë fashën mbrojtëse për energjinë, ku çmimi do të ulet për 300 kWh e parë për muaj. E treta, rimbursimi do bëhet sipas diagnozës që mos gjeni lekë nga xhepi për të paguar ilaçet. Pra do të marrim masa konkrete për t'ju ardhëndim se e din që keni harxhuar gjithë jetën me sakrifica për të arritur ne. Dhe sot nuk keni vendin që meritoni shoqëri. Do bëjmë gjithçka. Për teatrin, ajo firmë që kam hedhur, asaj do t'i qëndroj. Teatri do ndërtohet siç ishte, aty ku ishte. Me një qeveri dhe një kryeminist që mendon vetëm për veten e vet dhe që u përgjigj thirrjeve dhe kauzave të drejta të studentëve me cinizëm, me arrogancë dhe me mashtrime. Ndaj ka ardhur koha për ndryshim. 8 vjet premtime të pambajtura, 8 vjet përkeqësim, 8 vjet arrogancë, 8 vjet varfëri, duhet t'japim fund me 25 prill. Unë zotohem për një gjë. Në qoftë se këto angazhime, që nuk janë premtime, po angazhime pjesë të një plani që ju thash në rastin tuaj ka më shumë se 2 vjet që po e përgatisim. Nuk i mbaj, atëherë nuk vit ju kërkoj mandat tjetër.